Përshëndetje nëzënës të dashur, sot në lëndën e historisë do të zhvillojmë projekt. Tema e projektit është arritjet e qytetërimit i lirë. Ideja e projektit, në këtë projekt nëzënësit përdorin aftësit hulumtuese për të kërkuar dhe gjetur informacione në për libra apo internet për e tharitjeve që ka patur qytetërimi i lirë në fushat të ndryshme. Aftësit kryuese për të përgatitur postera vizatime që vërtetojnë gjetjet. Aftësit organizuese për të përmbledhur çështjet më të rëndësishme të cilat do të përfshihen në projekt. Rezultatet e të nxënit të kompetencave të fushës sipas temës. Nxënësi paraqet rezultatet e punës në mënyrë të saktë dhe bindëse para mësuesit dhe prindit. Është i përpjekur me kohën në paraqitjen e projektit. Realizimi i projektit. Në faqet të parë të projektit në flet formati ose PowerPoint që do dërgohen me video në të cilën prezentohet projekti, do të përmbaj emrin e shkollës, lëndën, temën e projektit, klasën, kush e punoi dhe kush e pranoi. Realizimi, pjesa e zhvillimit të projektit do të përfshi informacione të përmbledhura për rreth arritjeve që ka bërë qytetërimi i lirë në fusha të ndryshme si për shembull bujqësi, blegtori, shkencë, luftëra, armatime, vegla të ndryshme, familje, stoli dhe veshje, ushqime, kulturë e të tjerë. Foto ose pamje të këtyre arritjeve. Foto ose pamje të shtrirjes gjeografike të qyteteve gjatë qytetërimit i lirë. Faleminderit.